A je të ndot? Jo. Prit se, marro. Prit, do durës. Si qesë plerë është. A, shto. Vërë dorën këtu, dorën tjetër këtu. Prit e ish pak këtu. Sepse mi ish flokës, më dhëm koka. Mendova se pengoni. Dhe gjitha një se kjo muskuli është lidur nga qafa, deri po është e këmba. Ka që gjatë? Po, po, është pak i gjatë, do të akërcasim të një pjetë. Avash, gati? Një, dy, kërcidi? Më më kërcet sytë, do më dalin sytë të vëndit. Kella. Pritë të ndimaj. Pritë. Kella, kërcidi? Je mirë? Pak të në të mbajmë si infermierë. Shikon di që bëhet aty ovës. Po mirë pra, ftoj për kafe, më bëllë mua bedin që. E, se bëj do që. Se? I kemi marrë në punë, është menageri e re. Që desha e di fare në. Edhe Nina është dakord? Po që... Sta gjë, jo. Aha. A pas kam bëllur dhe ty e do me thëmë? Shumë duroj, kam 20 vjeti sras të kam si vla. Por e mirë ti se ti e ke dhirëshen fillim o shok, po unë që i bëra. Ti që i bëre? Po që i bëra, pra? Po ti e bebe, ma. Ty do të risa jo. Ku je ton ti, më? Sa vjeqe ti, më? Ku je ton ti, më? Po pse vetëm meshkuj kam drejt të gjenjë të dashur atë reja? Si e? Mirë. Si e? Që e në këto? Këto janë... Tërë. Që është kjo? Po kjo? Datë është parukeri? Po kjo? Qëfar është? Qëfar është? A ka mundësi të lutem... Po, që po bëj? I mora me ofertë, që një shoqen time. Ashtu, a? Shumë leshatore shoqja. Edhe ti njërë. Pare gjykuse. Skut me komplekse. E para njërë, unë nuk kam një diferencë të madhe moshe me atër, dakor? Po? Të pse sa vjeç është? Ajo është 30, pa pak. E dyta, dhe më rëndësishmja, ta zëmë se nuk ka të bëj mosha. Ta zëmë. Nuk i ngjitë. O plak, nuk i ngjitë, o plak. Kaq, kaloj një periudhë kohë me ty e mbylli. Ti çka ke që e fiksuar? E para është i të lerë, nuk t'ka lënë i tjetër. Po nuk jam fiksuar, jo, thjesht e ndje e koma e duha. A bobo e duha, e thotë... A koma me këto dëshuri kë... A me kë flaset e unë, burë. I këta që i lërëm ta shioj vetë këtë pamje, nga deti. O, o, po, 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 po. Sa i mirë që ka këj, ma. Kushmi, Tedje? Tedje pas ka emrë, no? Jo, e ka Gjilda. Tedje i trasim nesha, shri angusht. Po pse? Pse, pse, se është trans.
Prandaj e pas ka trupin aq yll ai. Prandaj. Urdra. Oh, bosh? Ta solla ta vesh në ball që mos fryhet më shumë. Nuk ishe në i bizele në ngriri? Jo, pra, i vura për drekë sot. Shikon që ka t'u mbra pas, a t'u mbaj një doktor për zë rast. Lëre fare. Faleminderit, edhe ka që lërësoj shumë. O, oh, lërësimet e tua i kemi parë. Lërësime, se vdo mos parë. Familjen. Ka mundësi e mos më bësh shumë moral, sepse ti nuk di asgjë. Sepse ti nuk më thua kur asgjë. Sepse ti she vetëm veten edhe nuk she çfarë ndodh me njerëzit që të rrethojnë. Më fal, ka ndonjë rast që njerëzit që më rrethojnë kanë pasur një hall dhe unë nuk kam qenë aty për ta? Unë na jo të gjitha gjërat thuan. Ti as e ke vënë re sa keq kam qenë unë këto kohë. Ti keq? Ua! Dy palpushime në verë, dy palpushime në dimër, dy në vjeshtë, një shpinë malë, një shpinë në detë, një shpi dhe buzliqenit, se po se patë një buzliqenit, nuk e di. Ytë shoqë me të ardhurat mrekullushme, shuma që ne asguxojmë t'i mendojmë, dhe ti vuan, nga se vuan, a mund të, nga truri vogën të shta? Do më thëmë ti, paske pasur ko të shohë se qa ka mund, dhe nuk e pasur ko të shohë se si ja mund, është e kotë, nuk ka kuptim. Po mi pra ma shpjego? Po qatë të shpjegoj? Ti se ke idejnë se qa do të thot, ti është martuar 20 vjetë me një burë, që kote fundit të shesë sikur të ka shokë. Që kisha filluar të ndjeja sikur jam burë. Shiko, ka ndaj mustaqit. Po jo, mi se si pas ka shumë. Plus, e di si e bërë këtu mustaqet, si feministe përbetuar, sa të shkojnë, të rinë, do më thënë këshu. Unë në asë lazëri nuk i hejë këto. Nuk të ashtë gjyqës, ka ndalë mjekër. Ok, la nuk zë njëri u dashnorë se i ka ndalë mustaqet. Për shumë, ime më, ka 20 vjetë e shkreta, merë një gërshërt vogull i regullon i sistemon, po se ka trasuar kur babin? A i ditin që ne flim në dhomat të ndara. A i ditin që ne nuk komunikojmë më me njëri tjetërën. Ne rrim bashk vetëm për fasad, vetëm për hirë të vajzave. Jo, nuk e dija, s'ma ka thënë kur. Cfarë të them? A du ndryshon të ndojnë gjë? Gabimet në qift nuk vinë nga monotonia. Jo, gabimet ndodhin, sepse një problem në qift e këthen qiftin në armik njëri tjetërit, nërkoj që duhet ishte e kundër ta. Bol të një e pe këtë. Më falë, më të rejqin shumë, më duke të sigur më bëjnë këshu. Nina, unë i them së kohëllit hajtë dalim, a i më thotë nuk kam ko. Nërkoj që kur del me të punës, vjen në të gdhirë, edhe kush ka me pushime gjithë kohës celular. E kuptova, një shumë e qartë. E kuptova. Atërë, që mos të zjasim. Kush është ajo? Kolega Zyre. Kolega Zyre, sënde? Sot se e maru me je. Ua e kja ty? Dhe jo ka zënë burin tëndë? O, zoti madhë, unë t'kisha një... Oh, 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 oh! Nina, gri salat kotë. Kolega të zyres ti, kotë edhe ti tani. A, zyres ti, po... Po më falë, pëse më mbajti gjitha të... Monolog filozofie për martesën, po bjeri shkur të gocë. Buri ka dashnore, unë kam dashnore, ti jemi jek e jek. Të
lutem, du më falësh që e qata ka shumë. Jo, mi s'ka problem, jo, se bizdilit aty janë, i ham dhe nesër. Dgjë. Tani, ti e di që me këtë tipin më ka prezentuar Berta vjet dhe kam dalë? Qa thuami? Jo, një sekundë. Kam dalë vetëm njerë, nuk kam ndodhur asgjë, sepse ky moj nuk e di, Makela më fliste vetëm për preket që këtu bicepsin, hekri tek, se që më thoshtë, sa gjyra vetëm për palesën fliste. Qa ka, Nina jam. Bra. Berta m'ka folur jashtë zakoni shumë, për ju sa që thash, hajtë më, po e takoj një. Po... O, oh, zot, sa i bukur, je, yeah. Shtë më di. Ju punoni në bank, apo e? Pyqen nga dramë, fare. Po kam kohë. Lëre, lëre, se trashi komplet. Shumis në kohë se kushtoj palestrës. Oh, një loj, fix. Madje unë jam përkushtuar aq shumë sa që gjithë ditën bëj vetëm stërvitje. Në fakt, tani kohët e fundit në palestrën tonë, ne jemi fokusuar te crossfiti. Ju bëni crossfit? Për ditë, për ditë, do më thë nuk i ndahem. Vërtet? Çdo mëngjes dhe sdo mos ku shkoj me pushime, do më thë nuk bëj pushime, bëj crossfit. Oh, një loj, fix. Po, me kë instruktor bën zakonisht, se ne zakonisht jemi me njëri tjetër. Mhm. Këtë se kisha menduar. Ne në fakt nuk i thrasim me emrat, i themi odiali. Ah, ose opresoro. Opresoro, sa e thjesht do ishte. Po mirë s'ka që më tregoj emrin e palestrës, e marr me mend se nuk e mundosh. E di çfarë, sinqerisht po mundohem ta harroj, sepse unë nuk do kthehem në palestrë për shumë kohë, për shkak të. Oh, zot. E të mërshme, të shkoha në dojnë? Po isha duke bërë një atë këshu nga to... Kur bëm të push presin, zakonisht të kapi. Kush është? Push pres. Bra, pikërisht pra. Edhe... Po qëfar janë këta instruktor, më po qëfar janë këta... Dhe që se unë kam bërë një kurs fizioterapie, edhe në 2-3 minuta mund të të çmontoj. Nuk besoj se e ke problem. Po sa ko vë pa më çmontuar njëri. Munde me ke problem? A? Kjo që nga i? Po. E, qëfar këndër mund bësh? E ti. Dhe të fërgojë. E ti qëfar mendoj që duhet bësh? Ua! Ua, sa kocka paske! Ua, një, dy, tre, katër, pëmë, gjahë, me, shtamë, me, te. U, koli shkret. Po, s'paska faj koli shkret që nuk pleka me ty gjitho kocka? Seriozisht? Sonte do sjell të dashurin aty te lokali që ta prezantoj me të gjithë. Tani mbaj shënim ca porosi. E para, se mos e tallni, sepse është pak natyrë brish zemër, okay? Dhe të lutem, ai nuk pi alkool, kështu që porositë e bën akerin për ndonjë pijë analkolike. Dhe tjetra, është pak djalë që ndarke ka pak ftohtë, kështu që merrni batani aty te ai lokali i ngjitur. Në rregull? Hajt, kaq porosi kisha. Po, më duket se kam rënë dashuri. E dua shumë. Dhe dua që edhe ju ta simpatizoni atë dhe ai të ndihet mirë me ju. Hajt pra shpirt puth. Ku e lash? Ku e lash atë celular? Mos kam në ke palestra. Wow! Mos kam në ke palestra. Po nuk marrë në telefon do të dhe ato idiotin.
thash. Më fiku, ose ka marrë Akela. A që utuar se ishte? Kotë se përdorë për dollapën këtu. Më lash. Hmm? Hajtë, se kam shumë, është shirë komplet, e? Më lash. Atëre, dole nga palestra, po dole me ke, mu se kam në taksi, mu se. O, dreq! O! Ua! Jam shumë e lumtur që gjeta. O, zot, sa shumë thirrje të humbura. Okej, mami. Alo, mami. O, jeta ime. Jo, e kisha lënë pazile. Kam qenë gjithë ditën me Kelën sot edhe se kam pasur fare mendje ke celulari. Jo, mirë jam. Po ti mirë je? Mos më bëj merak, ë? Në regull, atëre, okej, shihemi pa tjetër nesër. Po që të dua shumë. Pa më si jeni? Mirë dhe unë mirë shumë. E, pa ishtu unë sot? E kemi lënë me ninën dhe ikim për drek, jashtë Tirane. Po, shpirt, po zemër. E, pa. Mos na le surprizë tash. A caktoj një ditë paktën që ta dimë edhe neve? Ha? Ej. Po. Po hamaj hape këtë drejt telefoni. Po, burë. E kësha lën pazile. Pse e kësha lën pazile? I dashur burë, a ka mundësi të më thuash çfarë kërkon? Okej, okay, takohemi. Jo, të këmija. No, nuk pëlqen. Nuk duhet të takosh miqtemi. Po më falë, pak lokale ka Tirana. Në regullë, mendoj unë një dhe do të them. Marun telefon. Ciao. Pak se pëjdo roj kushërirën, tani, tri do roj dhe ato, mitë. Dijo, e di qëpar? Mi dërgon do të me po se janë gjitha ato dokumenta, ose do bëjmë këshu. Mi skano dhe mi qo me e-mail. Edhe, jo të më lësh mua takim për skaner. Jo, mirë jam me shëndet. Po të them të skanosh dokumentat. Ah, okej, okay, faleminderit që e kuptove më në fund. Agjenci funeralesh. Jo, mos e bëj fytyrën ashtu. Ishte shumë bon, të dua. Faleminderit, jam shumë të bukur. Çka kemi ti dici? Kela, goca, si jeni? Do me thënë, e pas ka ngrënë kjo e jonë, a? Është e rapar që e shoka i shlumë, të rëmë?
Edhe di çfarë mora vesh që për habin e gjithë botës, ai qen ka i varfër. Dhe pas ka rrobë normale dhe qen ka i turpshëm. Kupton? Si ka ta doj dhe ai se i rrof gjithë pastaj. Okej, okay, gëzuar te di. Mirë flet, por e vulos. Gjeni. Gjeni. Nina, më thuaj. Duhesh? Po, sekretari Gjeni ti? E, po, po. Gjeni. Po, Nina, të pësuaj, që farë të duhet? Shpirt, tim ke thënë që je beqare. Nga koka të këmba, single. Ah, bravo. E shikon atë djalin aty? Po. Të pëlqen? Po, e mirë është. Edhe është djalë shumë e mirë, ta japë me garanci. Ke qef, për shumë, të bisedosh me të në? Si thua? Po, mirë, në regu, po, unë nuk është se kam dalë ndonjëherë me ndonjë trans. Jo, e... Me qëfar mi? Vajza! Hajde një ullu njëse erdi. Erdi? Okej, okej. Mirë, e vazhdojmë pastaj. Ku do ullem unë gjithë? Nina do ullesh këtu. Në kryet të tavolinës. Kela, ull këtu. Po. Gerta, ull këtu. Këtu? Ja. Hajde të edhi, hajde. Ku do ullem? Aty, mu ull aty. A pra, ku është? Po mirë maj, a i bastri u im. Mirë që mi s'jela ato unazat me diamanta dhe mi lëmbi lavaman. Po nuk i futa as në kuti. Maj, mos i vjedha në teja i ato unazat dhe mi s'jela mua. Apo ka fobi kutit, se nuk po e marrë vesh tani. Një sekund. Vetëm një sekund. Ma fus mua kë, s'ka shanse. Alo? Po ku jo Azgani i mi Emirateve? Po ku jo Kalim Arab? O shpirt, o dashuri, se tani më kujtua. Ato nazat e shtrejta që më sjell ti mua, pse më sjell pa ku ti, a? Po miro, dashuri, miro shpirto ta hëngë shak. Lere, lere, se ta them pas taj. Mua. Më raftë të pika po jo, mi se nuk dashka që unë të shikoj të shmimin biku ti. Dali një sekund, po, të shmimi sikur nuk vendoset si biku ti, se bëja. Shefti. Po ku është mi zemër? Ja se afër është, se dikit amaru, se ka shutur. Po e levi, se nuk do e ham. Po mirë, atëherë mendon se unë kam kotë shkoj deri në tualetë, ë? Që mos është këtu mi? Sa një gjaka bastri u tim? Nina, kush është ai? Kush? Kush? Ai që po flisni me shenjë. Unë me shenja, s'ka njëri aty. Ti di, ka njëri? Ja dhe ti di, shikon që s'ka njëri. Ja pra, a i që sa po më përshëndetit. A, do me thënë e njëf ke ti. A, do me thënë ti e njëf dhe nuk në e prezenton. Ti e mbanë të fshet. Shumë mirë, bravo. Moj, Nina. Në qërë? Vajza, mos më bëni kështu, mos më shpërqën nga një nga një pa njohur. Ja, se zgjidhim. Gjaxhi, na meri këto dhe hik të shi. Me këto dhe hik. O, e rëti dashuria ime! O, oh, ua, nuk e di pse më dhëm qafa. Kila, ma kap qik. Ma kap qik qafën. Edhe... O, oh, shpirë. Po pse dole që të më presësh? Po do mendoj miqtë tu që unë jam i përkëdhelur. Po çfarë bëjon që kur çoftë më vjen vrapoj drejt teje? Po do pritet të shoh sa e bukur je bër. Po ti çka ke këtë shenjën të sur? Ne ke parasysh që isha në palestër me shokët, po bënim kickbox, gjuajti para një shmanga, të dy këtë një shmanga, te ke treta.
Ah, okej. Okay. Asë do, shëro. Takojmë shokët. Miki, miki. Shumë i mirë, shumë i vërtet dhe me thëmë vërtet me zi po presi të akoj. Shumë i emocionuar. Grupi, kjo është Dori, i dashuri. Besoj me Nino dhe me Bertën njësh. Më falë. Këta janë shokët? Se, së ta mbushim syrin e ty? Të që ke në regu. Që në përse së plasë do të? E kështë në të grosh të anë. Ku të e tjetërë në? Ke 10 sekonda ko t'i shpjegosh kësaj vajzës këtu çfarë maskaraje dhe çfarë mbyrësire mashkull je ti. Mirë, Berta, qetësohu dhe ndaj fjalët një nga një se nuk po të kuptoj. Uhti. Berta, çfarë? Berta, dorë, çfarë po ndodh këtu? Merë gjin, hajtë. Ati se më qitë. E qitë përta me më. Mos, Niko, të lutëm si ti e egrë. Për jashtë, të shi që më të dëngrenë dhe liftu. Mos, o zotë. Ti pse përfiton nga rastja, po me që je e këshu, ha? Mos, Niko, Niko. Të tregu nga me Bertën këtu edhe bërë si gangster. Ti është bëgjur nëfë së bëja fuzë. Jo? Nuk e ke fjallën ti. Nuk e një më nësë shenjë dhe gjonë e zemë. Si gjerë që të animoj. Leti. Lartë jam dhe vish. Pra pu prish. O, par dje reguluam. O, zot. Okej, po biti. Po, po biti arderën. Qa. Ku je, mora? O, Anis. Si ja? Ha? Si ja? Po ku je, mora? Po ja. Si, si ja. Po je është dukë shumë? Po ja. Ku? Po ja. Këtu, ha? Këndru numrin, me siguri. Po, si e dhe mirë, ja. Si e? Që bun? Si ke që? Shkallë, të gjithë. Po, Titi. Ku jema? Ja, ja.
po këto? Thisht një gjest miqësie. Konsideroj si lullet e një miku. Pas ka bërë efekt Jane-i më duket, a? Ma e është vajzë shumë e bukur, po nuk e di pëse më shikon që ditëshëm, se kuptoj. Luana! Falenderit shumë. Jeni shumë të shpejt. Duhet të djekë pak shëqerë se s'ka mësë. Shine.